1.5 ton lëndë narkotike e ardhur nga Shqipëria është kapur në provincën e Muglas në Turqi. Autoritetet turke bëjnë me dije se droga është e llojit cannabis sativa dhe u gjet në një zonë bregdetare fshehur në një pyll. Gjatë operacionit janë arrestuar 3 shqiptarë, të cilët dyshohet se e kanë transportuar drogën me skaf. Më pas e kanë nxjerrë në breg dhe e kanë fshehur në zonën pyjore. Gjatë arrestimit, policia turke ka sekuestruar edhe 3 armëzjarre tip pistolet. Autoritetet kanë marrë informacion për disa lëvizje të dyshimta në atë zonë dhe për këtë arsye dërguan një helikopter për të vëzhguar terrenin. Ata konstatuan 3 persona që kryenin lëvizje të dyshimta në bregdet. Këtë operacion e përgëzoi edhe ministri i Brendshëm turk, i cili deklaroi se gjatë muajve të fundit është vënë re një rritje e dukshme e sasisë së drogës e kapur në vend. Por policia jonë mohoi që drogat jetë nisur nga Shqipëria e tashmë priten hetime të mëtejshme në Turqi për të hedhur më shumë dritë mbi këtë linjë trafiku.